الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. Allahut qofshim fal, i cili me merit lavdrohet dhe me merit adhurohet. Nuk e shohim edhe e besojmë. Fuqin e ti e dim të plot, e dim se Allahu na ka kriju. E një dit do të shohim Allahun Gjelle Gjelaluhu në gjennet, insha Allahu Ta'ala. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, keni me e pa Allahun në gjennet, sikur që po e shihni në dynja, hënën gjatë natës, nuk ka asni re për fundi, aq pastër. Pse hanën? Sepse dilli nuk mundesh me shikua, nga se sytë të kufizuar në shqiqim, kurse për hanën më të fort duke në sytë, dhe të shihni, dhe më thonë, pa problem, insha Allahu Ta'ala. Në Allahun nuk për shohim edhe besim. Alhamdulillah. Ata që janë ateist e dini që ka thajtë. Na nuk do të hymë sot në gjonët djathë në shmajtë, po do të përqëndrohemi sot në lutjet tona, në dobin tonë, që mujmë je bodikuj, që t'jemi se cili prej neve një kandil ndryqusë. Një bëtëri që dikuj i ndryqën rrugën për ecë. Një bëtëri që aj që s'poshe, me ndryqimin tëndë, aj poshe. Me i thanë, më zvjetë, më srejnjë, me mësu. Më shko në alkohol, më shko në rrugë të mrapshtë. Ti aj kandili ndryqusë, o gjëmati janë, o vlaznit e mi, nuk jemi na këtu në këtë shtëpit Zotit Jabanji. Sjeni këtu ju me mua Jabanji. Jeni me mua tash 30 vjetë dikush. Kush më pak e kush më shumë. Kemi hynë e vitin e 30. Kemi bo dërës e dërës e tribuna. Qka s'kemi dit e qka kemi dit me bo. Kemi ardhë ku kemi ardhë, jemi sot ku jemi. Pak ma mirë jemi. Mirë për duhet të jeni ju edhe unë, pak ma naltë se ku jemi. Prandaj mundohemi të dim diçka më tepër, se me i shku një hoqës 20 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë, 30 vjetë, me mua edhe mës me pas sukses, o është të hoqëa defekti, ësë është të vetaj personi defekt. Elshesh kasetofonin me inqizua, në fund s'ka inqizua kur gjohë, veç ka ecë kaseta. Shka o bo? Ti e dishtë shka kjo bo.
Sigurej që himu faj, në fund me pyt, Hoxha qka ka këndu, a i hishë së konë aty, Hoxha në të bëjë punën e vetë, a i kumë dit në për pazare, në për trektie, në për problemet e jetës dynjasë. Allahu duhet adhuruar si kur me e pa, po qëse nuk e sheti, a i ty e të shetë. Allah i në moftë në asip për rëzk, ditën e gjykimit në gjennet me e pa Allah në gjëllëshan. Në moftë bashkë me pejgamberin ton, alehi salat vë salam. Sot e ne u shpërndava qëto lutjet. Më qëllim që pak, edhe ma të tjetë i shka, edhe ma për para kemi shpërndarë, sa libra, sa senin, e di që asë një gjami, sa unës ka banë, ato e di. Nashtë le të më shajnë, le të më kritikojnë, le të më ofendojnë, ose le të më lavdrojnë. Sa kam shpërndarë literaturë, unë e di asë një hoqë s'ka shpërndarë. Alhamdulillah, të matëm jëmë krenarë, krenarë për gjithë mentë jëmë. Se shka këmë bo, nëse këmë bo për Allah, ka be gjithë. Nëse këmë bo për Allah, Allah ju më bëftë, më faltë. E bënë një jetin, kushtë se kini bo shumë për Allah, të jara, këmë ka bua veç për ty e këmë bo. Më zbohat puna për si e faqe. Pra ndaj duhet të të kam ty, kandil në rrethin tëndë, të vlasnit e tu, të agjalarët e tu, të halat, farefisi, tezet e tua, edhe më gjë pak, që ta dojnë dinin islam, pse s'po ta dojnë baba ju të fejnë? Pse gruja jote s'po ta dojnë ty fejnë? Pse nëna jote, ose agja, ose daja, ose tezja, s'po ta dojnë ty fejnë? Ose dhe ty pse e fetarë, s'po të dojnë heqë? Tu duhet me gjendë defektit. E kur gjendë defekti, ku nuk po e përqon kytel driten, duhet me hi me ndreqë aty, me thirë elektricistin, edhe me ndreqë të një qonë driten. E lusim Allahum Gjellë Gjellalu, që të gjithë të punojmë mare mirë. Aba jam e demeli. Pse keni ardhë sot këtu? Spatët ku më shku tjetër kona? Rrëshën qajtorën, kafën, shpijat e ju jarëni, pëse po dilim këtë ftoft jashtë? Ama ja, ju kini përgjegjur, urdhnit Allahut, ja e ju helledhina amenu, i dha nudhja lis salati min jomil gjumëa, kur thretë zani i gjumës, vrapë, që sa ju kini përgjegjë? Në më thonë urdhnit Zotë, ju kini përgjegjë. Me dituri, i përgjigje me urdit Zotit. Me moral, urdit Zotit. Me çdo gjë që ka në Islam, po i përgjigjemi urdit Allahut subhanahu wa taala. E mësimet i marrim prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse Allahu çdo kujt nuk i çon shpallje. Shpallje ju ka çuar vetëm pejgamberëve. Edhe nuk i ka bërë të gjithë njerëzit pejgamber, profet me profetizu, po i ka bërë disa profet, ata profetizojnë apo të tregojnë dinin e fesë të në tjerit e ngojnë. Ata që ngojnë janë ashabu Resulillah. E na tash nuk jemi ashabu Resulillah, na jemi ikhwanu Resulillah, vëllezrit e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ashabët i kanë thonë, ja Resulullah, për nas, jemi vëllezrit e tu, jo ka thënë ju jemi ashabët e mi, po vëllezrit e mi kush janë, ata që më bindën mua mas viteve, viteve të tëra, pam pa, pam të ku, edhe ecën rrugën tëme. Inshallah do të hecim deri në vdekjen rrugë të Resulullahit, sallallahu aleyhi wasallam. E ty pëse mësë më dashtë shpia jote? Ose gruja jote? Mësë jeti alkoholi qarë, hajdut, traftar, gënjeshtar,
Dragirash, zinaçar, apo kurvar, hajdut, kriminel, asë një nësje këta. Ama shejtani nuk ka që tërpun, përveç se, që ato që në rrugë të Zotit me e sulmua dhe me damtua. Se cilit pejgamber i ka qua dushman, caktimi Allahot, që ta maje në sprov, dhe t'ja ngrenje pas sprovës, deregjën e nalt të Allahot. Vëllahi e kini deregjën e nalt nëse jeni të sinqertë. Vëllahi e kini shkallën e lartë nëse jeni të sinqertë. Ngoni mirë, në 87-ën, palim dikush për juve. Une me dy shok hapëm Radio Kajra në gjuhën Shqipe, thirrja islame nga zëri i Radio Kajrës. Me data, me ketë e ki në radio, ketë e ki në internet e ketë. Kemi spjegu, kemi të regua, ka qenë data 4 tetor 1987. Atë ditë ka qenë ditë lindja Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Nuk dojsh ke kush me një këtë za prej komunistave, dojsh me në shkatru. Ama ti duesh me kanë kam gullës, mi avon dikuj një dritë, mi andriqua dikuj këtë rrugë. Pa mërësisht, apo e duan, aspo e duan të tjerët. Kur u hapë kjo radio atëherë në atë zëman, në ulëshuan politikisht komunistat, për 20 ditë në mbyllën. Pse? Po për hapët pishë e dinit islam, po ndryqohet rruga e muslimanve. Ama Zoti ka caktuar caktimin. Ajo ka me ecë. Ti aje antarë në ta. E juve për ju thamë, pse drita jote mës me ecë deri të të tjeret? Pra nejnë këtë pikë kërë hapëm radion, i qova një selam hoxës që më kam su në Damaskë. I qova në, a i jeton të në Arabien Saudita, atë në Gjidde. O hoxëin, Allahi në ka bon kismet neve, tre persona më shqiptarë, që të hapim për herë të parë zërin Shqipë, radioja islame. Më plotë gëzimja qova. Më kthej letren të cilën deri dhe vdes nuk e harrej që kam ka shkru. Edhe juve që të pëdu më jo thonë, pra në e që i la këtë fjallë. Më tha, Zotit ta ka veshë, me këtë radio, me këtë zërë, predikimit fesë, Zotit ta ka veshur petkun e davetit, thirrjes islame, ta ka veshë. Po që se e trastove këtë mesaj, apo kuptoni, po që se e traston këtë mesaj, ta gjvesh Zotit atë petk dhe kur nuk ta vesh më. Anitët, që këta duhet me kanë në. Pse, kështë mesaj për i Zotit, mesaj që e ka spjeguar Resulullahi 23 vjetë davetin islam. E një prej hadithet do të marim sot. Një thanjët Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E thanjët profetike, mohabetet e pejgamberit, ulemat e dinit islam i kanë rujtë, i kanë shkrujtë, i kanë rujtë, i kanë shkrujtë, brez pas brezi, deri të nasot. Sa që sot e kini Sahih al-Bukhari, mas Kur'anit, maj vërteti, është libri Imam Bukharis, ma naj vjen i muslimit. E brez pas brezi ulemat kanë punue e i kara hise, pjesë. Tre shqiptarëve të mëdhenjë,
dy nga Shkodra, njën nga Kosova, që t'jenë ulemat e mëdhenj dhe dinit islam në këtë shkencë, jo vetëm për Arabia, po për kretë islamjetin në botë. Ata janë Mohamed Nasreddin Albani, Shuaib Arnauti edhe Abdulkader Arnauti. Ama nuk e njohë një shtu pahi i hit është në internet. Qësh pahi është për një kongë në internet, ose për një kongëdar patriotik këmë në ditë fare, një shkryu e një atë shtu. Këshëri ulemat në përbot që ka për të kalëzhej. Edhe juve për ju thamë lirisht, si të mpëlqeni ju mu, për cilë një ligjeratët një internet. Se qka s'kinin të? Kinin të para 10 vjetë që ka këmë folë që sot se di qka është. Se gjdo herë kur dalë para juve, një javë ditë më ndohëm me këshirë që ka me bo për juve. Se me të ardhë misafir, për ditë me të ardhë misafir, do është me konë nga dishmëri që ka me qitë misafirit. E neve një herë një javët për në vini, edhe mësë me pas që ka me qitë për para, me thonë qka ka qëllu, jo shka ka qëllu hoxha feni, po pregatit, shka s'ka qëllu me të që qëllu. A këpëtut? Kur ta do një mësafirin mirë, mësë dhe një hajde të hamë shka ka qëllu. Jo thë i pritë dhe pak, të bëjmë shka s'ka qëllu, le të qëlloje. A një që të herë du shtë të mamë. A njëtët? Një një këshku e shpesh të dajë të vetë, një baba plak i imi. Ose da i babës temë për më duke të këtësem, shpesh. E ata për i thejnë, hajtë se kënip i joni, njëri shpis, nipi. Pja bëjnë një përshesh, i apet i joni përshesh, i ajoni, i joni përshesh, i joni. Dikude kështonë, o bre një herë më bëni për të hujë. A kuptuat? E ta shohim ulemat tonë shqiptarët, botës islame i kanë dhënë dritë. Na shpisë tonë, si jemi të i dhënë dritë. Shpisë në sabat shpia për dritë. Pse? Se deri në janë dy përishë, në sëni PlayStation, në sabat pëdhezët dhe drita në shpitan dhe për namazin e sabahit. A pëdhezët shpitan dhe sabat namaz drita, kalëzoni drejtë. A, po përshohu në gjami, sa jemi, dy vetë, tre vetë jemi në sabat. Këtë të ndë një. Po duhet me ndru e zanin në djallë. E salatu khajlun minë në neum, që është në sabah, mas hajal el fela, me qitë ndrek që ta. E salatu khajlun minë në neum. Namazi më i mirë se gjumëj. Mësë po vjenë më shumë të një. Mohamed Nasreddin Albani, kjo djetar nga Shkodra, ka lindë me një zanë Shkodrës, kush kini shku në Shkodrë, te ura e parë që i ka lesh bunën në tanë, në kratë të manjë, ta është që të i zanë e restorantave, që të një fshatë i vogër, që të i ka dhe vend lindje në Nasreddin Albani. O rritë o shkulluën shamë. Ngole, qka ka falë Zoti? Allah i ka falë ilëm dhe dituri, tash në për libret, e hadithit, ku është emni i Sheikh Albanit, Hoxha Albanit, djetarët tjerë mos guxojnë me qenë goje. Albani tamam. Si kur me të ardhë një mjek, e ty pare se më ardhë një mjek, ku të ka këshurë një specialist i madhë. A i kërë të që anë më diagnozën, oh, filoni, no, i këne një mjek, kërë zguxojnë me. Djetës të pifëku. Pse pifë? Që tërkush e ka kontrolu këtë pacient. Albani. Në një Albani në qëtë hadith, që ka për në kalëzën, e juve këne pak mi obligua këtë gjuma. Mi obligua që deri së të një avë, shka këne me bo. Hadithin e transmeton Enes ibn Malik, radiallahu anhu. Kurse Sheikh Albani, Sheikh i thejnë hoxhës, alimit, djetarit, jo shekhtin e shelerve që dhe këtu të da. Shekh e grifisht vëtë, fjallën, Shekh Albani, ose Hoxha Albani, e vërteton hadithin.
që e transmeton Enes ibn Maliki. Qa që ka hadithi kuptim të madh, Shekh Albani kur ka arrit me nxjerr këtë hadithin prej librave të vjetra edhe me vërtetuar që është hadith i vërtet, o qua ka bon sejtë Allahut, e i Zot që me bërë nasip, unë me nxjerr këtë hadith. Prej këti bunarit madh, se jeta islamë bunari madh, është një, jo supermarket, hipermarket, që ka du shkante. Në islamë ma, ama, gjërë se më spahindë një artikull i kalbën në tonë. Pse? Se e kanë bëndinin islamë Sicili, ka futë tarikate, e kanë bëndinin Sicili për dhe dune kështë une kanë. E kanë mush. Po thëtë, erdi një Arap, që kjo më habeti kretë, erdi një Arap prej Malsije. Na si kur që e them këtu, erdi një katonar në qytetë. Erdi një Arap prej Malsije, të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, edhe në që ka i tha, ja nëbi Allah, o pejgamberi Zotit, allimni, më mëso mua khajrin, më mëso khajrin, jo shërrin, qëto gjumoja që këm kalua, i këm thonë ju e plëtet, apo ja mësojmë khajrin a shërrin, apo na i shihni khajrin a shërrin në vëgjallarve. Unë i dërguar i Zotit, më mëso mu tha khajrin. Pejgamberi i tha, thuaj Subhanallah, thuaj Elhamdulillah, tha Elhamdulillah, thuaj La ilaha illallah, tha La ilaha illallah, thuaj Allahu Akbar, tha Allahu Akbar. Qëto tha janë hajrijat? U quë dhe përshkonë. Katre e gëmarë. Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. I mori, si kur që e mori ishtë një qantë, këto katrat, dikur i rarë men të hikëto, këto të ka kënë të sbi Zotin, për Allah kënë, për mund shka ka këto, o këve prapë. Tha, ja Nebi Allah, ja Resul Allah, o i dërguar. Tha, këto janë për Allah, më folë, për mu shka kam këtu. E tash, më habetini me Arapin, me atë katunarin që ka artë. Tha, këtë thuash, Subhanallah, Allah i të thotë ty e vërtetove. Fjala Subhanallah dhe më thonë, i plot, i kompletuar është Allahu. Të sbi kërë bëjsh me fjallën Subhanallah. Tha sadakte që ashtu është, më tha Zotit përgjigjet. Kërë thosh Elhamdulillah, tha Allahu ty të thotë që ashtu është, të mamë e ki. Kërë thosh La ilaha illallah, edhe Allahu e këpër, prapë të thotë Allahu që ashtu i ki. Thotë të mamë e ki. Allahu të vërteton në tyje që shumë mirë tha, për ty të shkdo. Atëherë Arapi tha, Allahu ma këthir li, o Zot, me falë mua. Pejgamberi tha, për këton tha të thot, ti fala. Kur thua shti, Allahu më rhamni, o Zot, me mshiro mua. Allah i thot të mshirova. Kur thua shti, o Zot, Allahu më rzukni, më që rizkun, Allah i të thot të qova rizkun.
kreta këto edhe, atëherë ai u do i gëzuar edhe shkoj. Që kjo hajri i këtë umetit. E Shekh Albani, që kjo hoqë, kërë kamare kanë zerë këtë hadith, prej bunareve të mëdhenj të dinit islam, librave, e ka vërtetuar që është hadith i vërtet, o quë edhe këra sejde për Allahun Gjellë Gjellalu. Në këtë vijë, në këtë kontekst, në këto ligjërata me juve që jemë në gjdo gjuma e gjdo kund, edhe në gjdo vend ka pa mujmë me shkua, e ku për në thirin, e ku për shkim. I mblodha disa prej lutjeve që t'ja u shkryuj, unë e shqip i shkryova me gërma, kërsa ato kanë kuptim me matë gjonë. Lutje që lexohen në mëngjes para xhumit, po dhe në mbrëmje. Para xhumit edhe në mëngjes kur qohesh. Bismillahirrahmanirrahim. E para ajetul kursi, Allahu la ilaha illa hu el hayyul qayyum. Ajeti më madhështor i Kur'anit. E këto ju kisha lutë ju, edhe me mësu, a më hoxha po ju lutët gjematit, Gjëmati, a e ndëgjën hoxën? Po ajo? Po, mirëmish. Une për ju lutëm, mësone, ndëbin e juj. Ju a më ndëgjoni mu? Jo? Po, më bo. Edhe jetil kursin e kini në internet, spjegimin e jetil kursis për a 2-3 vite. Hine për cilëne se shumë ka argumentet që ditëshme. 10 pika janë to. Vallahi unë si hoxhi harroj, vetë vetin hi e shikoj që ka të mbo. Pra nej për ju thamë, ngo me shoqen, me vlaun, me djalin, me nimik, me njeron, ngo ngo thuj që të shka ka, tja je ndryqus. Ej, ej, më shkilani, më qëkni, më qëkni. A je ndryqus për batari, po. Dije situatën, dije shme afro njerit, në lëta ndëgjem pa. A be hi që këtëri hoqë Allah rëvesa dhe këta, pa, stëllalë, stëllë në vendin. A që shtu me një hendëve, i që me hoqë maslumit da, a i pusë pa paskon burë mirat, a se këshin mora në e, se këshin mora këshin mora në e, me një rande që si fajsi i bani këtina. I që një këtine më dhe dedikodeve këtine gjërave, a i e ndryqus. Mëse le me vun kamën loqë gruje jote, baba jute, nëna jote, tezja jote, halla jute, daja jute, dhe më gjërë. Pse? Ti me bataria vëzish, a i e ndryqus. Në që për që ke loqej, me kënë me ty, ndryqus, kërë që ke shri, a i me loq, ti pa loq, ti i ki fajet, a kuptuam ti me loq, a i pa loq, shka ka manara, apo duesh me të spigu dhe pak. E dyta, dy ajetet e fundit kaptines El Bekara, amën e Resulu, që kërë shiknon në nata ta, asë si hiri si bonë kërgjohë, asë burdushi, asë tardushi. A njëtët? Vinë të unë, vinë shpesh, unë e kërvinë të unë si shpesh, unë e smirëm asë me rukje, po i këshëlloj, kene artë me qitë, e zotë ju qitë fare, më thamë. Shka me qitë? Edhe e pyjtë, më kalë zotë drejtë, ku e konë mas pari? Ka zë drejtë, unë ka me të bodi shkave që. I mi ka, na, i ka në drejtë. Kush shkon të magjistari, të sihirbasi edhe i beson, 40 ditë namazi si bëhët kabullë. To bëj stikfar, du të në bëhë panal, panal, pa e zot shka banë. E jë shejtoni me mashtruhe 5 vakti në falë këtu, edhe që qëfar qëqani, qëfar smotani, qëqan. E, zëvëri këstë qanë. Ku rëmë dhëtë këtë? Ku i duhet më bështetur? Oni, qëka pëthëjmë qdo parathënje në? Qëka pëthëjmë qdo parathënje që tu? A se këni marve shala që ka është vjala? Inë elhamdëlillah! Nahmeduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
O, po, këna rapë, që ato, shqip pak pak. Dy ajetët e fundit të surës El-Bekare. Të çuditshme janë, po ngoni edhe këto i keni të shpjeguar. Në internet i keni, të shazër i keni, në televizor i rëtë këtë vërnis të njësë, po jep, po këta qera televizora për da japin, elhamdulillah. Tre, lezimi kulli huvallahit edhe kulli hundu brabil felek, kulli hundu brabil nësë. Katër, vëla haule, vëla kuvete, illa billah, illa li, illa dhi. Thesar i kapun për arshin e Zotit Gjellë Gjellë. Thesar i kapun në arshin franin e Allahut Subhanahu wa ta'ala. Bismillah, illedhi la jadurru masmi shejun fil ardi vëla fis sema i wa huva sëmi u l'alim. Kër të bënsh bir nëmën të Allahut, të thush dishka, nuk e bën dam zarar këtë nëmën të Allahut, qka u bën, asë qka kanë qijil, asë qka kanë tokë. Mandaj, audhu billahi, bi kelimatit ta matë, mështet në të Allahu me fjallët e tia të plota, me Kuranin famlartë, kur si hiri se njën gjithë ati, edhe kur magjia, edhe kur mësishi se ka patropë. Se mështetje kur, të i forti. E kur, ti, kur nuk mështetështë të i forti, ma i fort bëti dopti. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alehi të vëkeltu hu rabbul arshil adhim. Ibrahimi alehi salatu vë salam ka thërë, para se me gjujtë në zjarë në mrudi. Hasbi Allah, Zotin e kam bollë. Melaku e vafru ka thonë, më s'ka nevoj me të një muhë. Ja, ti e krije si une. Ecë. Ti e krije si une. Aj që më ka kriju, aj e tishë. Hasbi Allah. Hasbun Allah, u anja me lëvekil. Bismillah. Të vekeltu ala Allah, ala haule, ala kuvete, ila billah. Kësh delë prej shpijis me këto 3-4 fjalet, hiq më zbohët marak se shërë s'ka. Hiq më zbohët në sigurim plot të Allahu subhanahu wa ta'ala. La ilaha ila Allahu wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Po kush e thot këta, sidomos pas çdo të spi namazit që bën namaz në xhami, më pas gjunahe sa shkuma e detit, kjo i fshin. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa bi sultani al-azim min ash-shaytani ar-rajim. O mashallah. Kur shejtani më s'u afrohu me thon, më bëni gjuna. Sejidul istighfar, ato në këmë shkru edhe e këmë dhënë. Allahumma antë rabbi la ilaha illa antë khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata't. A'udhu bika min sharri ma sana'at e bu'u leke bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li. A e këmë dhënë e ja? Po, po, këtë kërkush për atë, jo, jo. E këni gjujtë këtë, atë se një fletë. Turp është për mu, me nejtë imam, ju më së më ditë. Turp është për mu, unë me konë imam, ju më së më ditë. Turp, turp, turp. Hoxha i keq, e la gjëmatin keq. Hoxha i keq, ju la keq. Këm pasë një mikë, një vla, një musliman prej zonë rrëthit të tovës, a e kishte gjëmatë shumë, e gjëllëzëshë mune prej pleqve. Prej pleqve. E shkova një herë, falë një namaz, ta i shoki jam, e më qiti a i plaki imam mu. Kur më qiti, kënë janë 4-5 sajfë për akshamë. Kur u këtheva prej gjëmatit, full i shbonë si për bajramë të na. Êshtë për në Saba sa ka, plakit, tha njëmi vetë, tha janë për Saba. Iqë s'ka, no comment. Jem shkrinjë, tha për këtë popullë, Zotë e bëmë fëtëmi, tha jem shkrinjë. A një dhe dhe ja. Allah ju fërcoftë, s'kam shkamë. Edhe mu më dhe zoftë. Edhe juve ju dhe zoftë. Veç vallahi turpi më i madh në xhamatin e hoxhës që s'dihet.
turp është për mua, jo më së më ditë. Se i dëristik farë, të spidovër. Allahu lanë, që atënë që e thamë në fillim. Salavatin për pejgamberin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, inneke hamidu me gjithë. Mubarik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barik të ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, fil alemin e inneke hamidu me gjithë. Edhe fundit, astaudiukum Allah, alladhi la tadhi'u wa da'i'u. Që atan që na kërdohëna për shëndetëna, a e ndorët zotit për të lomë. Që ato që na kemë traditu, ndorët zotit. Turqë i thejnë ka pak gjysë arabë që gjysë turqë, Allah e manit. Edhe bëshnjak të thejnë, Allah e manit. Kërdohësh për një, ndorët zotit të lomësh. Allah i namë soft. E sot njava, për bëjmë më najtë deri një qenia ja, sot njava. Ha? Dine kretë gjëmati, sot një avë deri një qëni. Masit a falim gjëman, deri një qëni që të këne mënajt. Jo dë një mu bunit, e, unë e sëri. Kretë këne mënajt këtu. Unë e bashkë më ju në zetë, i një knaqë, në? Edhe deri një qëni, këne me qiru e sapët mirë, inshallah, utala. Allah i në mësoftë. E qëto që ka i kemi këto gjeni, mësoni, se bënë më ki është i në përvim sët njo, e mëstaj mëstoni se kam ditë në ngelish, ati fa i janë mësasht, i kënojsh para e gjumit edhe kërqo është më nxes, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajetil kursin edhe se i dëlistik farin, kush e kënojnë më nxes edhe kërberë me fjetë, edhe natë vdes, ose në qatë i të vdes, i falën gjunat edhe hinë gjenet. Thonë e stakë mërë Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaiketahu yusalluna ala nabiyya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kema salajt ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim, inë ke hamidu me gjithë. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ala Muhammed, kema barik ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim, fil alamina, inë ke hamidu me gjithë. Pra mas i vendosër që sot dhja dhe thjemi dheri në i qëndi, mundonu me marë dhe i në i shoka në kënina, mëson dhe në qëni, se dy derse në dartë, edhe mas kësaj derse, dishka mëson bënë edhe ju paka shumë, ju për kontributë pak. Thuj, mësi që njësë shkëm dhe këmë të hamë dreka një kënjë, asë përfare, asë vani pra jepre një kontribut, për që në ryshë zbanët, në nuk shkëm veç folë e vikate përtit. Jo, në hamë dhe mishë, hamë më bëksire, hamë senet mire, të nëtë mire t'i gajë. Hamë veç për përtit, jo. Allahu Gjellë Gjellalu, jo më soft fejë. Allah ju e dukoft juve, bashkë me mua edhe familjet e juja. Allah ja falë gabimet të gjithve. Allah ja falë gabimet prindve tanë, gjyshve dhe stërgjyshve tanë, edhe matë parënë tanë. Allah ja falë gabimet gjithi metit Muhammed, sallallahu aleyhu sallem, edhe ne falë gabimet edhe neve. Allahu Gjelle Gjelalu hu të smundit tanë i shëroft, e të burgosurit tanë i liroft, e të uriturit i njind e i ngopt, e të zhveshurit i madhë, e ata të cilët kanë gjehel, Allah i udhëzoft. Allah i neve në udhëzoft, me neve edhe të tjerët i udhëzoft. Vakim i salat, inë salatet e në haanil fahsha i vel munker, vel e dhikru Allah i ekber, vëllahu ja'lemu ma tasnaun.